Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një vrasje e rënd ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në Baks të komunës së Skënderajt dhe dy të tjerë janë plagosur si pasoj e një mosmarveshqeje. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja policisë të Kosovës për rajonin e Mitrovicës së jugut Fejrije Plana. Rreth orës 19:40 kemi marrë informacion për një rast për një mosmarrveshje në fshatin Baks të komunës së Skënderajt, ku si pasoj një person ka mbetur i vdekur dhe dy të tjerë të plagosur, të cilët janë dërguar në ÇKUK për trajtim të motutjeshëm, tha ajo, duke mos dhënë detaje të tjera. E shqetësue se ka nisur të bëhet situata përhapjes së zjarreve në vendin tonë. Si pasojë temperaturave të larta, dje pasdite është raportuar se në disa fshatra të Mitrovicës ka shpërthyer zjarri. Për më shumë detaje, ne do të lidhemi tani drejt për drejt me drejtorin e emergjencave në Mitrovicën e Jugut, zotin Bahtir Magjuni. Zoti Magjuni, përshëndetje, nëse më dëgjon, nëse mund ta njoftoni se si është gjendja me zjarret aktualisht në komunën tuaj. Po, përshëndetje për gjithë juve stafin e RTK-s dhe dëgjuesit e juaj, si që potencove dhe ti vetë dje pas dite, kemi marrë informacion nga qytetarët dhe nga qendra operative regionale se në fshatin Zasel dhe në pjesën e Cernushës janë shfaqur votrat e zjarrit, të shkaktuara edhe nuk kemi informacion, a janë nga dora njerëzit apo nga nxehtësia. Me të marrë informacionin, ne kemi reaguar me njësinë reaguese fillestare me zjarfiksa në vendin e ngjarjes, ku jemi munduar me hap maksimumin për shuarin e zjarit, por ndërko personeli unë dhe makineria jonë nuk ka qene mjaftushme për të shuarin e zjarit dhe lokalizimin e soj. Kemi kërkuar ndihmë nga komunat fëqinje si që kemi Vështrin, Skënderaj dhe anën verjore, me të kërkuar ndihmë nga këta, na ka ofruar komuna e Vështres me ekipe zjarfiksave që të jemi sa më ofër votrave të zjarit për lokalizimin e tyre. Po ashtu, kemi kërkuar ndihmë për mes një një dyshit në agjencionin e menaxhimit të emergjencave, që spoku të vindë dhe të nadalin në ndim forcët e sigurisë Kosovës, po edhe të e në gjendje ka gjishmerie forcët e këforit për arsye se votrat e zjarët e ishin duke u rritër. Ne kemi lokalizuar zjarën, po ashtu me nën kretorin së doherë kemi qenë kontakt dhe në teren, ofër zjarëfiksave dhe fësëkës dhe policisë Kosovës. Kemi biseduar me banorët e fshatit Zasin për arsye se krijoi të krijohet një panik të qytetarit për me u evaku, nuk ka pas nevoj të evakuen familjar për arsye se zjarfiksat kanë qenë zëher ofër votrave të zjarit, po du me falenderu e forcat e sigurisë Kosovës për angazhimin dhe maksimumin që e ka nëpë në shurjen dhe ndimin dhe në pjestore zjarfiksave. Dje me vendim në orë të mbrëmjes me vendimin e kryetarit Bedri Hamza, kemi krijuar shtabin emergjent për mbrojtje nga zjarri, ku antarët shtabeve janë të gjithë drejtarët institucionet relevante që miren me menaxhimin e situatës në teren. Sot në mëngjes kemi dalë në teren, në gjendje nga dishmërije e kemi zjarfiksat, fësëkën dhe nga një ekipi tyne është në vendin e ngjarjes duke e përcjellë gjendjen si si është. Për momentin, vend e vende janë duke e shfaqur votrat e zjarrit, por me përmasat e vogla dhe zjarfiksat me fësëkën janë dynajt gati që mos të marrin përmasat mlaqët në den nga kontroli. Pra, aktualisht kërë ne po flasim situata është nën kontrolë? Po, për momentin situata është në kontrol dhe e menaxhueshme. Zoti Magjuni, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për gjitha informacionet që na i solle nga Mitrovica e Jugut. Faleminderit edhe për juve për ftesën të dëgjojmë. Faleminderit. E Ministri i Mbrojtjes Armend Mehaj ka bërë të ditur se ushtarët e forcës së sigurisë së Kosovës janë të gatshëm për reagim
në rase vala e motit të nxehtë të sjellë ndezje të zjarreve. Meja i mes të tjera shtot janë në monitorim, analizë dhe vlerësim të situatës. A i ka apeluar të qytetarët që të shpenzojnë racionalisht ujin si dhe të mos ndezin zjarre në ambiente të hapura. Jo vetëm në vendin tonë që po mbretërojnë temperatura të larta. Madje Kalifornia ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme pasi zjarri që ka shpërthyer që nga e premtja ka shkuar pranë parkut kombëtar të Yosemite. Gjendje e jashtëzakonshme është shpallur në Mariposa të Kalifornisë pasi një zjarri i egër vazhdon të përhapet me shpejtësi pranë parkut kombëtar Yosemite. Jashtë quajtur i zjarri i lisit ka shpërthyer në përmasat e gjera që nga fillimi së premtës, por zjarri fiksit ende nuk kanë qenë në gjendje, ta fusin në kontrol as 24 orë më vonë. Sjellja e zjarrit të vrollshëm po sfidon zjarri fiksit kanë deklaruar nga Departamenti i Zjarrit të Kalifornisë. Si pasoj, më shumë se 3.000 njerëz janë evakuar pasi 10 shtëpi u dogjen. Si pas Departamentit të pyjeve dhe mbrojtjes nga zjarri në Kaliforni, ai ka djegur 4.815 hektar tokë duke e bërë zjarrin më të madh aktiv në Shtetet e Bashkuara për momentin. Shëbat janë duke u përballur me një val të nxehtësisë këtë fundjavë. Temperaturat në qarkun Mariposa arritën në 35.5 gradë Celsius të shtunën dhe pritet të qëndrojnë në atë nivel në ditët në vijim. Parku kombëtar Yosemite, i cili shtrihet në verilindje të vendit ku ka shpërthyer zjarri, është shtëpia e disa prej drunjve halor më të mëdhenj dhe më të vjetër në botë. Ndryshimi i klimës gjithnjë më shumë po shton rrezikun e motit të nxehtë dhe të thatë i cili po nxit zjarret. E tani të ndëruar shikues, do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e ministrit të administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi, më pastaj kthehemi me në këtë studio me lajmet e tjera. Kompetencave vetanake të komunës. Cakton të drejtën dhe përgjegjësitë të gjithë bazave të këtij sistemi duke përfshirë zyrtarët raportues të komunës, koordinatorët për performancë komunale, kryetarin e komunës, njësinë përgjithëse për performancë në MAPL, si dhe paleve të tjera përfshirë donatorët dhe shoqërinë civile. Përcakton elementet kryesore të sistemit të performancës mbi bazën e të cilave ushtrohet matja e performancës, kësaj prej ligji përcakton këtë nivel të hierarkisë së procesit të matjes, në bazuar në fushë, indikator dhe të dhënë. Projektisi po ashtu rregullon procedurën e matjes së performancës, afatet ligjore për raportim, obligimet e komunave për përgjegjësitë të tyre në autoriteteve mbikëqyrëse për matjen e performancës, kriteret e cilësisë të dhënave të raportues, masën e papërshmërisë së tyre, si dhe procedurën e ankesës së komunave. Një pjesë shumë e rëndësishme e këtij ligji është edhe rregullimi i grantit të performancës, do të thotë për herë të parë do të kemi një grant shtesë për komunat, i cili do të ketë lartësinë deri në 2.5% të grantit të përgjithshëm, por e rëndësishmja e këtij procesi është se nuk do të merren nga granti i komunës, mirëpo do të merren nga buxheti i shtetit dhe do të shtohet deri në vlerën 2.5 nga të hyrat e buxhetit, derisa kjo jap edhe mundësi donatorëve të ndryshëm, se në rastin tonë kemi qeverinë e Zvicrës, qeverinë e Suedisë, qeverinë e Norvegjisë dhe për herë të parë këtë vit nga vlerësimi edhe në raportin e progresit të zyra bashkimit evropian do të bashkëfinancojë këtë projekt për 4 vite të ardhme me në vlerë 15 milionë euro. Është një gjë shumë e rëndësishme për shkak se më në fund i jap mundësi komunave të tregojnë konkurrencën mes njëri tjetrës, do të kenë një garë e cila garanton që do të bazohet në performancë dhe jo në preferencë. Ju e dini mirë që derisa ne kemi ardhur në qeveri, ky grant ka qenë i suspenduar për shkak se ishte ministri dhe disa komuna nuk janë dakorduar për renditjen në listën e performancës dhe për këtë ish ministri e ka suspenduar për një vit, kur kemi ardhur në Ministrinë e Administrimit për Shtetin Lokal, e kemi zhbllokuar këtë proces dhe më njëherë kemi nisë iniciativën për draftimin e ligjit, cili më në fund rregullon secilin aspekt. Më lejoni të shtoj këtu, sot shumë do doja të flisja edhe për një ligj tjetër, cilin paraprakisht me këtë ligj e kemi dërguar në Kuvendin e Republikës Kosovës, është ligji plotësim ndryshimi i ligjit për veçorisë lokale. Ne si ministri dhe si qeveri kemi kryer këtë punën tonë edhe është dërzuar në afat e kohore të parapara në Kuvendin e Republikës Kosovës, mirëpo edhe ky ligj sikurse edhe ligji për festat zyrtare don votën e dyfisht, do thotë është në listën e ligjeve vitale dhe na duhet vota e komuniteteve. E fatkeqësisht përfaqësuesit e listës serbe në Kuvendin e Kosovës nuk kanë vullnet që të votojnë këtë ligj dhe ne kemi një ligj
të adaptum, të ajhurnum me ndryshime që kanë ndodhë në ndërkone për shtetin lokal, edhe cili do t'i korizion të disa nga ato gabime cilat ne i kemi pa në plëcim ndryshimin e ligjit dhe kanë shku në kovend mirë, po mbes shumë në shpresin në ditën vijem do të gjemë edhe gjithë për bashket, faktikisht asni pjesë e propozuar të ndryshuar të vëtësot në ligjim për qeverisi lokale nuk prej të drejtat interesat e komuniteteve, për kundrazi i avancën ato dhe nuk ka asni arsye demokratike që kjo listë mos të votohet nga kushdo qoftë në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Unë këtu po e përfundoj dhe po e hap mundësinë për video. Ministria e Punëve të Brendshme u ka bërë thirrje qytetarëve serb që të zëvendësojnë targat në RKS. Ministria ka njoftuar se nga data 1 gusht deri me datën 30 shtator 2022 do të fillojë organizimi i procesit për regjistrimin e targave ilegale në ato RKS në të gjitha qendrat për regjistrimin e automjeteve. Sipas ministrisë, brenda këtij afati, qytetarët do të kenë mundësinë të dhejnë përfitues të shumë lehtësirave për kthimin e mjeteve të tyre në targa RKS. Kjo është një mundësi shumë e mirë që do të ndihmojë në vendosjen e ligjshmërisë dhe sundimin e ligjit, gjë që qytetarët e shtetit tonë e dëshirojnë pa dallim, thuhet në njoftim. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka publikuar çmimet e produkteve të naftës, të cilat vlen për 24 orët e ardhshme. Çmimi maksimal i lejuar për produkte dizel është 1.69 euro për litër, ndërkohë çmimi maksimal i lejuar i produktit benzinë është 1.53 euro për litër dhe për produktin gaz është 0.87 cent për litër. Sipas njoftimit, këto çmime vlen 24 orë konkretisht deri nesër në orën 10. Ministria e Shëndetësisë, bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, njofton se gjatë 24 orëve të fundit, 4 qytetarë kanë vdekur si pasojë e infektimit me virusin COVID-19. Sipas njoftimit, nga 3.718 testime, 1.401 qytetar kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2 në vendin tonë, ndërkohë që janë shëruar 1.219 qytetarë. Numri i rasteve aktive ka shkuar në 9.408. Në 24 orët të fundit janë dhënë 168 dozat të vaksinës kundër virusit SARS-CoV-2. Onkologjia është shërbimi vetëm terciar në vend ku ofrohen të gjitha terapitë për pacientët me sëmundje malinje. Por kjo paraqet vështirësi për pacientët që detyrohen të vinë të marrin terapinë hormonale në tableta nga qytetet e tjera. Ata kërkojnë që të shpërndahet nëpër komuna, por në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se dhënia e kësaj terapie kërkon përkujdesje dhe mbikëqyrje nga profilet të caktuara si onkologu e profilet të tjera të kësaj fushe, të cilat për momentin nuk i kanë qendrat e tjera të kujdesit dytësor dhe parsor shëndetësor. Qindra pacient kalojnë kilometra për të marrë terapi në Institutin e Onkologjisë në ÇKUK. Për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore, kërkojnë të dërgohet terapia në për komunat ku jetojnë. Në Ministrinë e Shëndetësisë, thonë se një pjesë e terapisë duhet të merret në mbikëqyrje të specialistëve, ndërsa terapia në formë tabletare mund të përdoret nga vetë pacientët si pas udhëzimeve të onkologëve. Por edhe për këtë pacientët detyrohen të lajmërohen vetëm në onkologji, pasi është e papërballueshme të sigurohet në mënyrë tjetër për shkak të kostos e lartë. Më duket jo e logjikshme për një kuti tabletave me tan ditën me prit në onkologji, janë shpenzimet, janë maltretimet pacientëve duke marrë për bazë çfarë diagnoze, me çfarë gjendje gjenden pacientët të onkologjisë. Jo, me qenë lira me siguri kur kush nuk vjen, nuk cirka 200 km brenda ditës. Edhe më të vështirë e bën gjithë këtë procedurë, fakti se atyre u duhet të presin radhën, pasi Instituti Onkologjisë ka mungesë të stafit. Dinona një kena orën, ku dhe të dhe masorore të punës, shkohë të që ku kena shumë. Nuk është mirë që pacientët të presin për një kohë gjatë, se ta kanë edhe më probleme shëndetësore të tyre atyre, por shpresoj që këtë zgjidhje sa më shpejt që është e mundur, domosdoshmë që ta pacientët harrojnë shërimet e duhura dhe mos kenë më pritje. Zgjidhje për këtë çështje ka kërkuar menaxhmenti i SKUK-s.
ne kemi bërë kërkesa, tash sfundi edhe për staf shtes për COVID, po edhe theme kështu jashtë COVID-it kemi nevoj për infermier dhe jemi në pritje që të gjendin mënyra që të rritet numri i stafit, në veçanti stafit të infermierve. Në Ministrinë e Shëndetësisë kanë bërë me dije se SSKUK-ja është momentalisht duke zhvilluar një konkurs për ngritjen e kapaciteteve. Ndrojmë temë të informacionit në komunën e Mamushës, së mbrëm ka nisur festivali i tretë i domates. Kjo organizim ka për qëllim stimulimin e prodhimeve buqësore, e veçanërisht kultivimin e domateve. Kryeministri Albin Kurti thanë se komuna e Mamushës është pjesa e mozaikut që plotëson dhe jep vlerë të shtuar buqësisë në Kosovë, duke që një shembull që duhet të ndjekur nga të gjithë. Sipas kryeministrit, përmes programeve mbështetëse synohet përmirësimi i bilancit tregtar tek importi i perimeve, duke i mbrojtur prodhuesit tan vendor dhe produktet e tyre. Prezidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka dënuar sulmet ruse në Odesa që shkelën marrëveshjen e arritur për zhbllokimin e transportit të grurit. Ukraina vazhdon përpjeket për të rifilluar eksportin e grurit nga Odesa dhe portet e tjera të detit të zi pas një sulmi raketor rus që ka vënë në dyshim nëse ky vend do të respektojë marrëveshjen që synon lehtësimin e mungesës globale të ushqimit të shkaktuar nga lufta. Presidenti Volodymyr Zelensky denoncoi sulmet në Odesa si barbarizëm që tregoi se Moskës sipas tij nuk mund t'i besojë zbatimi i marrëveshjes që u arrit të premten e që u ndërmjetësua nga Turqia dhe Kombet e Bashkuara. Megjithatë, një ministër ukrainas ka deklaruar se përgatitjet për të rifilluar dërgesat e grurit ishin duke vazhduar, kurse transmetuesi publik citoi ushtrinë ukrainase të thoshte se raketat nuk e kishin dëmtuar ndjeshëm portin. Marrëveshja nënshkruar nga Moska dhe Kievi u përshëndet si një përparim diplomatik që do të ndihmonte në frenimin e rritjes së çmimeve globale të ushqimeve, por teksa lufta hyri në muajin e saj të 6 të diellën, nuk pati asnjë shenjë të ndalimit të luftimeve. Ndërsa teatri kryesor i luftës ka qenë rajoni lindor i Donbasit, presidenti Zelensky në video në postuar vonë të shtunën ka thënë se forcat ukrajinase po lëvizin në rajonin jugor të detit të zi në Herson. Sulmet në Odesa u dënuan ashpër nga Kombet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, Britania, Gjermania dhe Italia. Të premtën zyrtarët të OKB-s shpresonin se marrëveshja do të ishte funksionale brenda disa javësh. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe informacione më të reja, do të takohemi në edicionin e radhës. Miru pafshim.